Ishin hishim shef aty, mas krejatave, edhe keshin hi. Unë sysëm, dy hapa së një bëjshë. E, ku kënë që masanaj se unë e rësh... Pas kanë dejtë vënë ato më? Po se njerë shku me ra, gjithë. Po do unë e di që ram krejt për të fjetë gjumë. Po dhe? Morë, i kurë, morë. Qa me bërë? Hajtë se kanë dash me bosha ka. Që e ka thua kri porzotin tja, je mirë, së rezesh për veti. A bo që ako me njëri smut. Që a fletë këtë palidhje. Se do ti ka njerë ja fut porzës, për të kalëzit drejt. Që që qa është më në është më bo... Që është më bo? Se ama që zhjut më, di unë. Për dinë sa ka qenë të lutë ku ka fsheti? Që që ako me njëri smut, mja hek thorsën të mërë dhe ju në... A, njët, mirë, ishala bësh më mirë. I mirë jam kri. A, në kjo ka. Ja falë, hajë jam asë falë fare. Ishala për bësh më mirë. Falim i derit. Se me ta pas bo ty, ketë fërçanilën peshe kështë që? Una. Ti, ti. Po, valoj, ti. Kri, po mja shumë kjeq për ti. Da, një grek. Ti harova se ti mjef shumë mirë. Urna? Po. Haroj nga njerë, o grek, për zote. Fol ma shumë, kur të folsh me mu, fol ma shumë se s'pët një. A, një grek, harova. E, që anë shtu? Ketë fërçanilë për peshë që shumë. Ishala bësh me mirë, o jetë. Shumë mirë, jam falim tiri, të rafë. Asi gjë. Po patë nevoj për ne i lajtë, në gjëmë, thuj. Falim tiri. Asi gjë, të lutë. Dishka të ka thonë shkurta, ki nga, të kojt, aaa, i ki që këtë fërçanilin pesh. I qaj e o kërna i gare? Kush e kërna i gare? Në qaj e që të ka thonë shkurta këtu. Kush? Na, po harën një me ti, kur gjë? Po të rishatë në fundë kinti, që apreta përpret me gjunë të këto? Shkurta, shkurta! Ha? Që të ka thonë, të kam bëse hira, je bëse hira, abdin që ka bëha i gare, se e shë i gare. Se kam që gjithë fërsanilin që është të pesha. E, va, për që shumë e këmë poqa, të im shumë zi, dhe më së kuqë, ding, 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 ding. Edhe pse do me thënë është që pesha. Kajshë, haj me dhe t'haj. A është që pesha? Po, u që. A një grek, ju jeni mësu me syfyret edhe me yshtjet e me këto, ju i keni... Me syfyret e me yshtjet, që ato e në hajgare i nga mësu, që mësu. Ti e mësu, se ti të shë ama të bëj pak yshtje iglit. A, këpëton, po unë këto i kam mësu në për filme. A, ti e mësu. Ama ju i keni kalum me video. Unë e yshtje pitej e këni, se kur se di që është yshtje. Asë unë kur nuk e kam gjo. Që është yshtje fjallën e se di, ko. E, vëlloj, për një shumë kesë se nasë e përdurëm këtë. Ani ndoshta i kam su në Tiranë, pra. E, po. Po në Tiranë së mërët njëri me yushtje. Ndro destinacionin. Jo, vëlloj, mirën që që kejme të. Se vëlloj, s'kam gjuna jërë. E, jo, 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 ti s'kam gjuna. Asë rrethin ti majtë, s'kam gjuna. E, fjallën këtë gjove, okri. E? Fjallën këtë gjove, ku e mësove? Këtu. Qatë fjallë hyshtje, hyshtje. Hajde, grek, ishalla bësh. Fjallë, yshtë e këtu nga së përdurëm, njëra e porë për te e këmë një. Ani. Qështu e le? Po... Nuk e kam derë të ona. Jetë tip që si pranon sanë të dhe u kryë. Më përpunon truri tani për gjëna tjera, grek. A ty ja? Shumë të regullon truri. O, që atë regullon. Ani, veç ishalla bësh. Veç ishalla bësh, më mirë. Me falim derit. Asi gjëhet. Rëfsh, u rëqsh. Hajtë promë pasë në kalëzu që e më konë smut, se të... Ha, që a kja smut je, a? Hajtë promë pasë në kalëzu. Po nuk e disha mërë që e ki qenë ashtë shumë smut? E disha me dhimbje koke si gjithmonë? Se e di mërë që shdo të di lije me dhimbje koke. Se se na vjenë më interesantë. Po vesh, gjë shdo të di reku më flajtë në burgë. Po dhe... Përndaj nuk e disha që isha që keqë. Po dhe, po nuk e disha. E disha që isha smur kaqë. Na, mërë e kri që atë dinë ti, drejshës dhe. Na kanë lejmë ru, jo mërë buru, unë kam bëtë dush, kam ikë me fjetë. S'kam nejtu, unë se më vërdalitë, s'kam lygjë. Na, mërë që atë dinë ti. Na, një unë di shumë, po. Na, mërë shpirtë. Ju shdo sen më të thua, tëre. Që atë dinë ti. Na, nëjse. Kaj sa di unë më mirë, mos t'i di njëri. A, po tjetra që si pranën. A, një grek, po ta thëm edhe jirë që nuk e di që ke vjell apo sa smur ke qënë. Jo, po gjësisi, jo po këtë rrasë. Se me dhimbje ko ke di që ke qënë smur dhe më kanë lejmru të regjina, më kanë thjerë dhe më kanë thënë mos i shkote burku se lërët që të cohet. Që ka qënë? U kry. Okej, kam thënë edhe u kry. U kry.
Sunt tani së mundem me të ardhë me të shetsu, kërë jesë marë. Regina, të na vendos një muzikë? Regina Pascal shumë muzikë, po më duket se Pascal shumë vajtë të dhoma. Se boksi është ndezur muzikës. Më kamë. Hmm? Ska, po. Që ato që kemë në njës. E jena, po që është finalistë ato? Hmm. Si. Djeni që diqme. Ose se prietova, se shiova mirat atë.